Ka rëndësi shkaku, për mendimin tim, ka rëndësi thelbi. Dhe thelbi është që ti, vajzë dashur, je më mirë kur je vetëm, pa influencën atit, apo ishe më mirë kur ishit bashkë. Jo, unë të them drejtën, ndihem shumë mirë. Shumë mirë, qofse ti ndihesh shumë mirë. Dhe nuk më pëlqen fakti që ai edhe në debate tani përdor gjanat sikur doja ai edhe me mu. Po në rregull, ta bëje, shloja ati. Në rregull pa e kuptova, por them këtë, nëse ti ndihesh mirë kur je vetëm, këto ditë që ke qenë vetëm, vazhdo lojën vetëm. Fund ditës je super. Ke 2-3 objektiva, vazhdo lojën tënde, nëse ti ndjehesh e aftë që ta vazhdosh këtë gjë dhe ndjehesh edhe më mirë dhe lartësohesh te kjo pjesë, po super më shqy që erdhi ajo loj, ai moment. Shumë mirë bëre. Pse? Unë, jo, nuk e kam bo nuk e kam bo sepse kam thënë ta bëj më mirë. Jo, nuk ka lidhje. Unë po them këtë gjën që në momentin që unë po flas mbas darjes. Po flas mbas darjes, nëse ti ndihesh mirë dhe nëse ti ndihesh e aftë që ti përballosh gjithë gjonat vet, e kupton? Po them. Shumë mirë bën që e bën sepse fundit e ke zgjedh vet këtë gjën, e kupton? Dhe mos harro që unë çka kam parë këto ditë, edhe kur keni qenë bashkë, edhe kur je vetëm, ja kam thënë edhe Rogertit, që unë atë e shoh më mirë kështu. Sepse bie në pa dhe në sy edhe ajo vetëm. Më kupton? Është ai varianti, lufto vetëm, valla, vazhdo vetëm.